që ne, palesinezve, nuk i kemi asë një borgjë. Palesinez, shteti i Palesines, uh -huh. asë njerë nuk e ka huqë rasin që ta damtoj Kosovën. Uh -huh. Vetë në New York e kom pasë po sa herë, sabotajat të cilët ata i kanë bo, pra ndaj mendoj që uh, Në vjen keqë prej miqve tanë, të cilët uh, janë ditë shqetsuar për punën e njohjes edhe për punën e ambasatës e Kosovës, po mendoj që Kosova si shtetë sovran duhet të vazhdoj të rritë bashkëpunimin me Izraelin në aspektin ekonomik, në aspektin e bujqësis, të dukimit e tjera. Si do të aperceptohen qeveria, kur ti në varet prej tyre? Mendoj, uh -huh. sincerisht, që ajo është një dhurat, që është një, një qështje të cilën uh, Po. e kanë trashëgut mirë dhe shpresoj që të vazhdojnë ashtë. Për vendet Palestina, na mendoni, ose si të themi kështu, a ka tendenz që Kosova dhe Palestina në aspektin nëndërkomtar të barazohen? Të barazohen, qka dhëtë sot ajo të barazohen? Të me thonë në aspektin nëndërkomtare në qasjet të ndryshme nëndërkomtare. Po, me ndoj që se cili shtetë e ka atë, atë qëndrimin e vetë, e ka apozitin e vetë, Palestina dhe Kosova kanë aplikuë së bashku për Interpol uhum. dhe fatke cishë ne nuk arritëm të shkojmë, dërsa Palestina me njëherë pasi u pranu, herën tjetër fuqishë me e kundështoj Kosovën. Po, pa marrë parasyshë, si mund të perceptohet uhum. në politikën e jashtë me pozita e Kosovës edhe e Palestines, mendoj që Kosova duhet të vazhdojnë, të ndërton përsëri miqësi, të shfrydzon dialogun, pasi dialogu është edhe një pike cila po e, e, e ngadalson, apo po e blokon oh. zhvillimin e Kosovës dhe të mos lodhet fort për Palestina. E kur jemi të kjo zhvillimi i Kosovës, gjithashtu të edhe njujet janë të rëndësishme për shtetin tonë. Ju si ish konsulit generale Kosovës në New York,